Kosova është qytetar të Kosovë duhet t'jenë krenar me efikasitetin e organeve sigurisë në Republikën e Kosovës për suksesin që kanë arritur, por ajo që është ma kryesore, edhe njëherë, unë për ne gjithë jemi të meruar në shumë se kemi individ cilë të mendojnë me cenu jetën e bashkombës vetë, apo gjithë qytetarit Republikës Kosovës, prisëm përfundimin e ti me mënyrën që të kemi gjykim, nuk kemi informacionet konfirmume në shumë se kanë qenë pjestar të ISIS-it famkeq, pa e që qarë duhet të përqojmë si mesaj. Është mirë në qëpë se kanë ndjenja, në qëpë se kanë vedije, në qëpë se kanë familje, në qëpë se janë njerë si besojnë Zotit, në qëpë se janë njerë si besojnë edhe dërguarit Zotit Muhammedit, po flasë në gjuhën parësi që jemi edhe në muajnë e shenjë të Ramazanit, që mos të amarin qakit popull, për arsye se jenë tuk e në adëmtuar dhe të largohen nga këtë. Një dhe në ku, dhe që rojtë përqoj një mesaj shumë të veçantë, kur nuk do të lerohen fundërina tila që Kosovën e cila ka orientim përëndimur të tentojnë të drejtojnë drejtë të rukëtimit i cili është pomënerë edhe i cili është vetëm një primitivizm edhe manipulim e besimin islam. Falënderit shumë.